Ministri i Drejtësisë Nasip Naço bëri sot një vizitë surprizë në Drejtorinë e Përgjithshme të Pasurive të Paluajtshme në kryeqytet. Pasi inspektoi sportelet e shërbimit, ministri dëgjoi dhe shqetësimet e disa qytetarëve. Kreu i Dikasterit të Drejtësisë paralajmëroi denoncimin në prokurori të gjithatyre personave që i konsideroi peshkaqenët e mëdhenj, të cilët kanë bërë kërdin me pronat në interes të xhepit të tyre. Ka dhe problemet dhe të korrupsionit që për hir të vërtetës duhet ta pranojmë që ka patur në këtë shërbim. Ka patur në këtë shërbim kur do të thosha që peshkaqenët e hipotekës janë përpjekur që të shkojnë interesat e tyre personale dhe jo të shërbejnë qytetarëve, gjë që rast pas rasti dhe në ditët që vijnë shtypi dhe organi prokurorisë do njihet me kontrollet konkrete që kemi bërë dhe me kallëzimet konkrete për ish zyrtar që kanë abuzuar me detyrën, nuk e ka shërbyer qytetarëve, ka shërbyer xhepit të tyre dhe familjarëve të tyre. Të mëdhenj apo të vegjël, peshkaqen apo urith që kanë parë xhepin e tyre do përgjigjen para drejtësisë. Më vonë ministri inspektoi dhe Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, ku deklaroi se gjendja e arkivës së kësaj agjencie u gjet në gjendje të mjerueshme. Dosjet ishin në gjendje të mjerueshme, nuk kishin asnjë lloj inventari, pra qytetarët qoftë nuk e kanë ditur se si administroheshin pronat e tyre, të paktën në letër, sepse në praktikë ne e dim një problem i mbartur në vite. Ne i kemi projektet konkrete për ta reformuar dhe digitalizuar gjithë arkivën e këtij institucioni të rëndësishëm. Drejtoresha e AKKP, Sunila Qato, theksoi se po punohet për digitalizimin e arkivës së agjencisë dhe nxjerrjen e një fature financiare për kompensimin e ish pronarëve. Në fund të këtij procesi, inventarizimi përfundimtar të arkivës deri sot, por do të mund të realizojmë edhe nxjerrjen e një fature kompensimi, që është një detyrim, të cilën neve ja kemi qytetarëve dhe që nëpërmjet të cilës më pas qeveria do përpunojë mekanizmat e vet për të realizuar mënyrat dhe format e ndryshme të